Çdo njeri mund të bëhet artist, po artisti vërtet lind. Kam qejf të shoh një grup siç kanë qenë boys band në Shqipëri ose girl band. Mendon që edhe muzika e plak njeriu? Unë mendoj që të merresh me muzikë, për dashuri dhe për muzikë nuk ka moshë. A ka pas një moment që kur ke dëgjuar çka krijohet tani? Po, në muzikë. Ke thënë, po ky trend ja vlen. Ka ikur në një rrugë shumë të, a kupton, jo më si more. Çfarë mendon realisht për këto tekste që janë nga njerëzit? Çfarë mendon, nëse njerëzit e pëlqejnë, është mosha si thënë, mosha adoleshente që i pëlqejnë këto gjëra. Si ka qenë me dashurinë atë kohë? Tashi është tjetër një lloj, mund të jesh dhe tashi është dhe pak materialiste. A duket sikur këto gjestet që në thelb duken thjesht apo që kërkojnë kaq shumë dedikim në atë kohë vlerësoheshin më shumë? Femrat kanë qenë të sinqerta, nuk e njihnin më ata paslik. Ladies and gentlemen, MC Arturo in the house! Jo, zonja e zotrinj, Mr. Naldon këtu. Po pse më disa që duke më thonë që nuk bojnë gjonat pa i qik anglisht? Po, okej, po të bëjnë ke pret gjithë botën tani dhe do... Shiko sa e bukur është kjo, për shembull. Të gjithë ata që kanë jetuar jashtë me vite e admirojnë Shqipen. Ndoshta ka njerëz se Shqipja është nga gjuhët në vërtet të super bukura të botës, se përveç faktit që ne jemi shqiptarë dhe duam gjuhën, se është e jona, po është e bukur. Është shumë e bukur. Ka fjalë që nuk ka shanse. Që kuptimi i tyre gjendet aq i gdhendur bukur saqë ti admiron kur e thua. Për shembull, ku diun, tu ngjatë jetë. Fjalë jashtëzakonshme. Gjatë jeta, shumë e bukur. Shumë e bukur. Po dhe faleminderit, është fjalë e bukur shumë. Pra sado që është faleminderit tënd. Është përzierje çik me mirë, jemi përzierje çik, se ne tani mo kena fare. Po a little bit like this, a little bit like that. Ky është zonja zotrinj MC Arturo, një mik shumë i mirë i imi, muzikant i shkëlqyer dhe për ata që janë fansa të vjetër të muzikës hip hop dhe që janë duke ndjekur tani podcastin, e din fare mirë që unë po flas për një nga The Four Kings. Një pjesëtare turi Four Kingsave jam unë. Turo, shumë qef që të kam program edhe që kënaqësia është e imja. Që do bëjmë këtë bisedë bashkë. Ne me një orë kaca kohë nga miku joni i përbashkët, që ti e ke shok të vjetër, po unë kam shok të ngushtë ashtu. The one and only Stine, yeah, right. Që dum fort dhe përshëndesim shumë. Do flasim sot me Arturin një bisedë që do po themi preki disa anë të transformimeve që janë bërë në botën e showbizit, po veçanërisht në atë të muzikës. Pse MC nuk ka qenë kështu siç e gjen ti sot apo jo? Ose siç e gjejmë ne sot. Siç e gjeni ju. Jo, s'ka qenë kështu. Mos harroni në kohën që ne dolëm, domethënë këto MC e këto ne nuk i njihim. Ne dolëm thjesht boys band, kemi qenë një revolucion, ka qenë tjetër gjë. Sa u hapën ato gjërat aty. Çfarë vitesh flasim eksakt? Flasim 96, 95, 96, se 97 nuk bën rëmujë mëse. Po, pikërisht. Po neve kemi filluar herët vonë, por 95-96 filluam ta merreshim më seriozisht këtë që ne nisëm. Sa e bukur ishte atëherë. Fantastik. Me domethënë çfarë lloj ndjesie të përshkruante kur ti e shikoje veten përpara një mikrofoni duke bërë muzikë që i çonte njerëzit personat që Four Kings në ato kanë ne filluam me kërcime, të themi të drejtë. Po, pikërisht. Punën e koreografisë, kërcime, kështu na u dukte vetja, ke parasysh. Masane ishte koha atyre diskove paradite. Mbrëmjeve të orës 12 mjesit, mbarote shkolla, ka qenë gjithë to gjimnastët, edhe kanë qenë do diskot e Tiranës atëherë që fillote nga ora 12 deri në ora 2 ishin disko paradite dhe aty ajo ka qenë gjë më e bukur, domethënë gjithë gjimnazistët nga gjimnazet nuk shkoshin në shtëpi, shkoshin disko. Domethënë me shku disko direkt pas gjimnazit, është një gjë që mund të ketë mund ndodhe vetëm në Tiranë ky lloj trendi. Vetëm në Tiranë ky lloj trendi. Se domethënë patjetër që në botën e madhe të perëndimit në disko, në pube, në klube shkohet, po shkohet natën o vëlla. Po natën, jo ne e kishim ditën. Ishte ajo mosha 15-16 vjeçare dhe po plot, se s'du të them dhe emra diskosh, po plot vëlla. Plot në gjithë rreth e qartë Tiranës. Tha 5-6 diskon kanë qenë që ishin të rëndësishme. Dhe ne aty ishim, domethënë ajka neve kur na ftoshin që kërceshim, boshim ato Backstreet Boys style kështu. Masa ne fillum dolëm në këndim. Është transformimi i bukur në një anë se patjetër që bota ka ndryshuar, mundësitë janë shtuar shumë. Unë e di që për juve atëherë ka qenë më vështirë ndoshta për me kriju diçka,
Po plako vullneti ka qenë shumë i madh. Vullneti ka qenë shumë i madh, Stenaldo. Le ta fillojmë, imagjinoa duke filluar me kërcys, kishim palestër. Ne kërceshim te liçeni. Jashtë, ka qenë antifreatri aty, jashtë. Ne kishim magnetofon me kaset, edhe jashtë. Masane po ta marrësh nga ana e produksimit, nuk ishte shanse. O do e bësh në TVSH. Po, sepse ajo ishte mundësia vetme. Ajo ishte mundësia vetme. Ose mund të ketë pasur një studio, ka qenë një tek Artet. Është shumë e njohur. Është studio e parë që kemi përdorur për të bërë një këngë. Edhe via s'ka pasur sa ne. Nuk ka pasur. Shumë e vështirë, pastaj dolën në studio do. E ti dhe shumë artistë shqiptar e kanë thënë gjithmonë, edhe unë vetë ndërta, kur mbaj mend kohën që dola nga The Voice e bëra Top Fest, ti e kishe shumë të vështirë të gjeje rrugën për me çan tregun e muzikës, sepse ka qenë gjithmonë po mund e bëje vet, po s'mundesh net. Po të paktën ti e kishe një mundësi. Ishte një mundësi. Voice është bërë shumë vonë, platforma digjitale ishte ndryshe. Unë po flas 95-96 vlla. Jo nuk ka krahasim patjetër. Është edhe Nesti Stini i di këto gjëra shumë mirë, si filloi atëherë. Masane po ishte pasioni. Ishte pafund një pasion, u çoshim çdo mëngjes, do ikim të bëshim koreografinë, do bëshim këtë se në ora 12 na prisin te disko. A kupton, ishte ashtu ka qenë atëherë. E di çan më kur mendoj, më lëviz realisht, emocionalisht, fakti që grupet po bëhen gjithmonë më shumë një gjë që po zhduket edhe nga bota e muzikës. Domethënë, ti patjetër sot ke grupe siç është ky i famshëm the K-pop. The K-pop, ata janë K-pop, Korean pop, si quhen këta? DBS, BBS, pari diçka me S, BTS, yeah. Diçka shumë gjona. Për zotin krahasimisht me këto çurrat e gozat e ri fare plako, dhe mund duket vetja i vjetër. Shumë i mirë. Se janë këto, okay, BTS janë nice, edhe unë kam dëgjuar. Po nga ana tjetër identiteti kulturor është krejt amerikan, s'ka si gjë koreane që muzika e tyre. Ata nuk bëjnë asgjë koreane. Se s'po flasim shumë për BTS, e kanë arritur ato të tyren, edhe janë jashtëzakonshëm janë pa diskutim. Siç është dhe J-pop, Japanese pop, por është ndryshe tek ne, është ndryshe. Total ndryshe. Unë kam për shembull qef të them të drejtën Stenalo, kam qef të shoh një grup siç kanë qenë boys band në Shqipëri ose girl band. Po nuk janë pra. Skalla. Janë zbërë edhe në përbot, jo vetëm këtu këne. Ska, është sepse ashtu ka qenë stili, po mos harro do vi ajo, do kthehet mbrapsht. Shkolla e vjetër, po jam 100% i sigurt. E thua për nostalgjik të apo mendon që jeta është një cikël me një kuptim të caktuar? Po do vini një kohë që ka arritur në atë nivel që njerëzit nuk kanë çfarë japin më. Edhe çfarë do bëjnë tash? Do e marrin të vjetrën, do ta rinojnë, do ta bëjnë më të re në sistemin që ata në stilin e tyre. Siç e kanë bën muzikë plako, që prej kaq vitesh ne kemi këngë të vjetra që ripërsëriten dhe ridëgjohen. MC ti po i rikthehesh se në fakt ke jetuar me vërtet për shumë vite edhe jashtë apo në Belgjik, po. Belgjik. Marrë me se sot kur i ka Belgjik me. Ka ra detit e kisha kohë bukur atë ditë. Po. Po tash aty ka ngjitur sa 7 deti, s'ka të bëjë me Belgjik. Deti veriu. Përshëndesim shumë Flor Bina të shqyrit. Ka thënë, këtë thënien e ka lënë me damk, pam. Edhe plot. Do ti si e imagjinon veten e ribranduar, ndoshta s'ka nevojë për këtë, ndoshta nuk është fjalë e dur, por sidoqoftë koha është tjetër, edhe ti je duke bërë projekte interesante, ke patur një këngë së fundmi me Nestin. Po, 2. Shumë të bukur, 2 më fal, drejt. Që kemi bashkëpunim së bashku. Që keni bashkëpunim. Kam pas dhe 3, domethënë dhe 4 me Alidën. Me unë stilin dhe Alida. Okej. Edhe një vetëm Alidën, po 2 që i kam vetëm me Nestin, po janë 2 këngë. Hëna dhe X3. Eksakt. Dhe është kur kam dëgjuar krahasimisht përpara se sa të ftoja në podcast, edhe për të rikujtuar se unë Four Kingsat në kërcim jo aq, po në muzikë i kam ndjekur pastaj, pra në këndim. I kam ndjekur në një moshë, në një kohë tjetër sigurisht. Kur unë kam qenë adoleshent, kam patur këtë dëshirën e madhe për të kthyer mbrapa dhe për të zbuluar se kush kanë qenë këto grupet e jashtëzakonshme që kanë bërë historinë e muzikës hip hop shqiptare etj. Në atë kohë ka qenë pop hip hop, pop hip hop, eksakt. R&B, pop hip hop R&B. Po, R&B-ja që ju për shembull ka dallu. Ka qenë tipare muzikës. Neve atëherë kështu kanë qenë grupet që kanë qenë Backstreet Boys, A17, këto kanë qenë grupet. Se këto ishin inspirimet absolutisht. Inspirimet tona. Kupton, mos harro neve filluam duke playback me ato, sa aq fort filluam, aq bukur, sa njerëzit thoshin, këto kush janë, na flisin anglisht. Po jam shqiptar, çe në Shqipëri, po na në Tiranë.
Se kemi dalë nëpër qytete. Sigurisht. Edhe please can I have an autograph? Oh, for shipping goats ose çuni fol Allah ship. Pse shqiptari po. Wow, perfect. So next thing get down. We got it going on. Ose ajo all right. Everything's gonna be all right. Is 17 plus me këndim dhe kërcim dhe normal veshja ishte sponsorizuar çdo gjë. Është e bukur shumë, është e bukur sepse të kthesh për shembull ose të inspirohesh nga këto grupe që kanë qenë shumë stilistike për nga natyra, kanë pasur stil të veçantë si Backstreet Boys, si të tjerë. Dhe pastaj NSYNC. Dhe pastaj ta kthesh të gjën në një trend shqiptar, unë mendoj që kërkon njerëz që me vërtet janë artist, sepse nuk është kaq e lehtë të transformosh atë fuqinë e madhe të këtyre grupeve kaq perëndimore amerikane dhe ta sjellësh ato kohë vështira për t'u gjetur edhe CD kasetat ka shkollaj dëgjesh. Na e sollën CD nga ka qenë Viva atëherë, Viva Gjermanisë. Na e sollën një CD kot si pa dashje, edhe shikojmë ne aty We Got It Going On Backstreet Boys. Edhe dëgjojmë, edhe këto do mësojmë, këto do kërcejmë, këto do imitojmë, edhe ashtu ndodhi. Po kur I kam dëgjuar këngët, po kthehem edhe një herë te kjo bisedë. Po. Më është dukur sikur nuk ka ndryshuar shumë qasja jote, bashkë me Nesin, se dhe Nesi është çuna R&B që normal që nuk me ETB 57 plus, po. Dhe kur I kam dëgjuar këngët e reja, më është dukur sikur ti nuk heq dorë nga ajo që ke përfaqësuar, as artistikisht, as në stil, sepse aty e ndjej veten, aty e shikoj veten. Edhe pse ke 12 vjet që ke mbushur 35. Kam 12 Sa vjet që kam 12 vjet që kam mbushur 35. Sa tani? 20 vjeç në zemër. Kjo është e bukur shumë. Ti me vërtet 20 vjeç në zemër. Se unë Arturin e njoh, kam fatin që ta njoh me vërtet shumë mirë. Edhe përpara se ditësh ke ditja Gracielës, morëm edhe mikrofonat. Përshëndesim dhe Gracien, respekt. Po patjetër. Morëm edhe mikrofonat dhe filluam të knu bashkë ato ka qenë fresh. Legjendat ja exact. Cool in the gang. She's fresh, exciting. Exactly. Edhe je shumë tip plako, je tip realisht dhe krijon një vibe super tip kudo që shkon. That's beautiful. Faleminderit. Edhe njerëzit kanë, unë mendoj që njerëzit kanë nevojë për këtë. Nganjëherë disi duket sikur ata që me Demek janë të rinj, them me Demek se robi plaket kur don vetëm se ish kamena këtë lloj ide, edhe për ata që janë nga 80 vjeç, njerëzit mund të kenë energji të jashtëzakonshme. Ndërkohë që ka të rinj, të cilët me vërtet për një arsye apo tjetër mbase përvrullin dhe vjen keq ta them, po nga një herë dhe për pa kuptimshmërinë që ka jeta sot në ca drejtime, nuk e di. Duket sikur ka të rinj që nuk e kanë atë lloj atë energji. Të rinj flas ato rreshet 20 vjeçar. Sepse kanë filluar duke filluar nga stilet e muzikës që kanë ndryshuar shumë. Mendojnë që edhe muzika e plak njeriu nëse në një kuptim. Jo, unë mendoj që muzika e gabuar ose muzika që nuk bëhet mirë ose. Unë mendoj që të merresh me muzikë për dashuri dhe për muzikë nuk ka mosh. Unë gjithmonë e kam thënë. Dashuria nuk një mosh dhe muzika nuk një mosh. Total. Është vetëm e gjë. Nuk jetohet pa muzikë. A ka pasur një moment që kur ke dëgjuar çka krijohet tani? Po, në muzikë. Ke thënë, po ky trend ja vlen dhe ky trend do jetë në maj, siç kanë qenë dikur ato që kanë përfaqësuar Backstreet Boys etj. Po, mos harro ne kemi pasur break dancing, ëh. E di, ka qenë stili jon atë që kërcesim break dance kështu. Tashi Stenaldo, po ta shohësh nga një anë, muzika është bërë, flas nga ana hip hopit e R&B-s këto. Mbase nga gjitha. Nga gjitha. Nuk po flas për popin e për se e di xhaxa do të thuash, kështu. Nuk e di çfarë, po ti e di çfarë do të them. Ka ikur në një rrugë shumë të a kupton, jo më si more. Është komercializuar shumë do të thuash. Është bërë shumë underground. Është bërë shumë rënd underground. Unë bëj këtë, unë vras këtë, unë shes. Po, okay. Nuk është edukative. Çfarë mendon realisht për këto tekste që janë nganjëherë dini? Çfarë mendon, nëse njerëzit e pëlqejnë, është mosha si thënë, mosha adoleshentë që I pëlqen këto gjëra, sepse ato janë në një moshë, po në momentin që ku rritesh dhe krijon familje dhe ke tjetër jetë, thu po unë çfarë kam menduar, kupton? Se çdo njeri mund ta bëjë atë lloj tekste, ashtu. Po. A mendojnë që kjo është edhe çështje gjeneratash? A e keni pasur të njëjtën? Sepse Shqipëria sa kohë ka qenë shumë e rrëmujshme. Ne kemi qenë shumë rrëmujshme. Po ka qenë rrëmujshme fatkeqësisht në një kuptim për te fjalës. Pra nuk ishte sharja, ishte xhesti. Ishte xhesti, ka qenë e frikshme, që edhe atëherë për një shikim, po pse më shef, vritesh me tjetrin. A kupton? Sa vështirë ka qenë më rrit në atë kohë Artur, se unë ja sa e vështirë. Unë kam lindur në atë. Kam vujtur shumë edhe nga sistemi, a kupton? Sigurisht. Edhe kur u ndryshua çdo gjë, mu miku babi që më ambasada tu largua, mami ka qenë vetme,
edhe shumë e vështirë për prindërit tanë. Ne ishim fëmijë që ishim gjithë ditën lagje ku rrugëve. Shkoa ne. Po keni qenë dhe shumë të lidh. Kemi qenë të lidh shumë dhe shumë kemi pas vetbesim në vetvete. Ja kupton, unë si fëmijë mund shkoja nga ndaj shkoja vetëm, shkoja me shok të klasës. Kot. Po çuna çdo bëjmë sot? Ikim kombinat, ikim dal, mal, gjerë të gurore, ja kupton, hashi mare. Ke pasur maret? Wow. Mareja zen han shumë e filloi derë. Edhe kur u ktheshin poshtë neve patate vlla. Ishte peq fare. A kupton? Po pak ka qenë e bukur. Ju deshit bio. Ka qenë e bukur se s'ka pas dhe shumë makina rrugës, ka qenë rrugët më të sigurta, më të hapura, mund të shifte tek tuknja do buzë ashtu. Masane 97, masane plasi keq fare edhe si ka qenë me dashurinë atkohë? Krahasimisht me sot. Të dashurosh. Ka qenë e bukur. Ama realisht dashurosh. Ka qenë e bukur se po të flas si shok, po flasi po edhe po flasi shok. Ka qenë e bukur sepse tashi është tjetër një lloj, mund të jesh dhe tashi është dhe pak materialiste. Është? Unë kështu e konceptoj, kështu e shoh. Kurse atëherë për shkakun nëse kishe qef një femër, do të shkoshe te shkolla, do ta gjërmoshe, do ta prishe, do I thoshe shokut ta atë mos e luaj atë se ajo. Pra duhet të ishe tamam po, çun. Duhet të ishe çun dhe në momentin që ti do ta prezantoje, duhet vërtet të kujdessh për atë. Ne kemi qenë adoleshentë, mos po flas për moshën e madhe, po flas për gjithmonë. Adoleshencën, ëh. Domethënë edhe aq filloi, domethënë e ftoje diku, hajde ikim te kjo disko, sa atë ato disko kanë qenë, ato kanë qenë. Aty I ftoshim. S'kishe ku ti çoje, për shembull sot është hajde pim një kafe, hajde pim diçka ose ose hajm një drekë në darkë. Ku ne kalamaj, ku do ikim disko aty. Adai. A duket sikur këto gjestet që në thelb duken thjesht apo që kërkojnë kaq shumë dedikim në atë kohë vlerësoheshin më shumë se sa ishin të sinqertë sa sot. Femrat kanë qenë të sinqerta, nuk e njihnin matapazlikun. Kurton çfarë do të bukur ishte. Nuk e njihnin materializmin. Po dhe çuna duket sikur e di se mendoj unë një herë I rritur në një kulturë komplet tjetër të dating edhe të muzikës gjithashtu. Komplet. Unë mendoj që për këtë gjën sa kanë djem nuk kanë vajza. Po. Sepse për shembull, ai që dallon këtu shpesh është kriju një rrethan shumë e shumtuar që ka plot edhe djem të rinj, të cilët mund mos kenë punuar se ditë po kanë akses në para. Se kanë prindrit, kanë punuar. Mos harro, kanë punuar prindrit, janë lodhur prindrit që kanë ata. Edhe këta janë rahata, kupton? Këta s'kan asgjë për më bë. Dhe duke qenë kaq rahata, duke mos pat asnjë lloj eksperiencë jete, shpesh herë vetëm mënyrë që kanë për me ngacmu një vajzë, për me gjujt kur e themi ne goc, është t'i ofrojnë paranë e tyre, dhe asgjë tjetër. T'i ofrojnë atë që kanë. Ndoshta e kanë, ndoshta se kanë, se ka dhe çka që se kanë, po e bëjnë sikur e kanë. Okej, ja. Bëjnë sikur. Nuk e përsësh. Po kjo është vetëm kartë që duket sikur luajnë disa njerëz. Sikur nuk shkojnë dot për te kësaj. Dhe kjo u mendoj që e ka krijuar një kompleks të vajzave, që sigurisht kur themi dje me vajza nuk kemi kur gjithë përfshirës, kemi normal, mund të fusim masive njerëz që nuk I fusin dot gjithë në thes. Po ama një trend është krijuar që është krijuar një trend që vajzat thonë, "Ok, ky ka lek për të dhënë." Po. Edhe let's go. Se ajo shikon siguri aty, shikon plotson dëshirat e saj. Pikërisht. E thot pse jo? Po në fund fare po mund dali nuk përjeton dot një ndjesi që është e vërteta e qelit dashurimit me dikë. Ndoshta. Për këtë nuk di çfarë them, po mendoj se po. Më pëlqen se sa relativisti e në. Po, jo, kjo është realiteti. Unë s'mund ta ndryshoj realitetin, s'mund ta ndryshojmë historinë. Dakor, po çfarë duhet bëjë njeriu kur nuk e ndryshon realitetin? Për shembull muzikë. Ka nga ata që vetë Allah. Prap thua, Po, bëj atë që ke qejf bësh. Unë e kam thënë në intervista të tjera. Po për përshtatjen, tak, se ka ardhur koha që çdo gjë dikur njerëzit do të përshtaten. Jo, mendoj edhe tani. Vjen një moment që ti lodhesh duke dashur të mbash një pozicion që është krejt I ndryshëm nga I shoqërisë. Dhe kjo mendoj edhe fillon pastaj edhe zemrat e të rive veçanërisht I plagos. Pra ti do më qenë vetvetja, po si vetvetja nuk bën dot përpara, atëherë ti fillon të mendon. Sepse duhet kesh është e vërtet. Për shembull le të themi në profesionin që un kam, MC disa njerëz e kuptojnë, MC duhet bësh tekste tashin vjen. Jo, ste nal bën kështu. Disa njerëz e kuptojnë ndryshe, unë e kam ndryshe sepse un bashkëpunoj me DJ-n që të warm up the public, ta ndezin publikun. Plus që kam dhe këndëmia, po kjo është dhe kjo. Ky është stili që un kam. Edhe sot kësaj dite në botën e perëndimit ky stil shikohet, respektohet, vlerësohet, e kupton? Po këtu në Shqipëri se kanë si stile. A dallojmë shumë krahasimisht me atë botë ku ti mbase sa vite të bërë në Belgjik? Un kam 30 vjet në Belgjik. Është kam shumë. Shumë. Po.
je rrit nuk është fjala e dur se ti ke kujtime të jashtëzakonshme këtu, po 30 vjet atje janë shumë sidoqoftë. Edhe atë duket sikur ka një diferencë madhe në mënyrën se si bëhet sukses atje dhe këtu. Të paktën muzikë. Po. Atje, shiftu, në Shqipëri është më e lehtë për të bërë dikush. Më shif në sy do të thosh. Po, desha më thon shif sy për lene, mos ka ne shifni në çfarë. Në Shqipëri është më e lehtë për të bërë dikush, sepse këtu ke lekun bësh. Opa, është më e lehtë thua për të bërë dikush. Dhe ti mendon që këtu është paraja që vendos? Po. Okej. Ke edhe talentin. Mund të kesh talent shumë bukur, por pas patë lekun ku do shkosh me talentin nga të dy. Unë mendoj në Shqipëri po flasim. Unë mendoj që është paraja. Kjo është realiteti. Më vjen keq se e di që ka kaq shumë njerëz që nga kjo e vërtet dekurajohen. Edhe po nga ana tjetër ka dhe shumë njerëz që për të mos dekurajuar të tjerët nuk guxojnë ta thonë që në Shqipëri paraja nganjëri te kalon të tjerët. Dhe nuk dua të shpreh opinion, po nga një këndvështrim duket sikur kjo edhe e ka bërë botën e showbizit tonë disi të çuditshme, me personazhe që ti thua pse këta njerëz kanë shkuar në këto maja, ndërkohë që nuk e gjendet ata talentin. Dhe mos harro, është vetëm një grup showbiz. Dhe jo për të gjykuar, por për të thënë thjesht për të thënë vërtetën. Po. Është vetëm një grup në showbiz, mos harro. Janë po aq këngëtarë dhe këtu ka ngelur. Nuk jep mundësi talentet e treja. Sepse është kjo metodë që thua ti. Kupola, po 100% të garantoj unë. Unë jam për shembull një këngëtar i ri ose një artist i ri, sado që unë famën time e kam pas kur e kam pas. Unë do t'y ntreg në këtë pjesë, po stelen, është bërë ajo kupola. Dhe kjo është shumë gabim vlla. Shqipëria është shumë e madhe për këto gjëra. Ka shumë për gjithë. Ndërkohë, jashtë ose Belgjiku ku ti jeton vet, ti thu që është nga njëra anë më e vështirë. Po është më e vështirë sepse paraja ndoshta nuk të bën dikush. Paraja nuk vola, atje të bën talenti ose të japin mundësitë si artist i ri, ai të pëlqen një producent ose një kompani muzikore të pëlqen, thotë ç'a zëri i bukur, do të marrun përsipër dhe kjo është e bukur shumë. Ec përpara valla. Kjo është shumë domethënëse. Dhe kjo ndodh kudo ku kompanitë janë super të rëndësishme. Më thuaj ti mua një artist me kontratë këtu. Ja, s'di të them. Realisht nuk. Në studio. Nuk di të them. Përveç ç'a janë top channel. Top. Po. Më thuaj një artist me kontratë, që e ka marrë një studio përsipër dhe e ka menaxhuar. Literalisht nuk di të them. Je plekun, bë muzikën. Kush është kënga e radhës? Kënga ime e radhës, normal unë kisha një bashkëpunim. Okej. Kam 2 këngë të radhës, një bashkëpunim me një vajzë mrekullueshme, është një këngë shumë e bukur, që e kam përzir me Old School. Alright. Prap Stine Records. Kam dhe një këngë tjetër që do vazhdoj X-Tration. Po ashtu me Stine Records. Qa bëhet X4? Jo, është Samurai. Ti e di që unë i bëj gjërat e veçanta. Patjetër. Edhe kjo të bën ty të veçantë. Po, faleminderit Senaldo. Plako, unë me vërtet shpresoj shumë që ti jesh inspirues për ata që dëgjojnë muzikë sot, edhe që nga artistë si ti të tjerët të ndjejnë atë vlerë që mbase muzika në transformimet që natyrshëm ndodhin ndër vite dhe breza e ka humbur. Kështu që ishte shumë kënaqësi që të pata sot në podcast edhe që artist lind Senaldo. Besoj çdo njeri mund të bëhet artist, po artisti vërtet lind. Edhe unë them kështu. Ama edukimi më mirë me thënë. Kultura, të qenit i hapur, patja e kurajas për të eksploruar veten. Guximi për më mposh një frikë, u mendoj që të gjithë i bën artist. Edhe ata që mund mos kenë kënduar apo kërcyer kurrë në jetën e tyre. Dhe publiku i përgjithshëm duhet të aspirojë për këtë. Për të qenë artist në radh parë përballë vetes tyre, secili prej nesh, përballë vetes son. Pastaj përpara skenës edhe përpara atyre që dëgjojnë. Se në fundit çdo artist e ka imagjinuar atë që bën ose që do të bëjë nesër përpara pasqyrës në dhomën e tij të gjumit. Vola, kjo është. Thank you so very much. You're welcome.